kemi një këngëtar të mrekullueshëm si Elvana Gjata, me foto të marrë nga Index Online, portal nga Kosova, pa ne nuk kemi kështu komplekse për logo. Dhe Bardi është një reper i ri dhe teksti i kësaj këngë është apo të dhem zemra kur po mshem me tjetër ti. Pishmon kim u bo, shumë mirë e di. Apo të dhem zemra kur po mshem me tjetër ti. Pishmon kim u bo, shumë mirë e di. Popi shumë po du mu dhe, thot kjo djali, ta shu bo shumë vëmë për ne, popi shumë po du mu dhe dy herë prap, ta shu bo shumë vëmë për ne, si të duket është kënga më e re nga Elvana Gjata? Silvana Gjata. Pse? Elvana Gjata, Silvana Gjata. Elvana Gjata. Elvana Gjata, buë. Nuk e njef Elvana? Njef e jo mu. A, oke, po pa tjetër.